Ndeshja fundit e fazës së parë të futsalës për ekipin e Vllaznisë është luajtur mbrëmjen e së dielës në pallatin e sportit Qazim Dervishi të qytetit të Shkodrës, duke pasur përballë ekipin e Tiranës, njërën prej skuadrave pretendente për fitimin e titullit kampion. Një ndeshje kjo që u ndoq me interes edhe nga publiku shkodran, aq më tepër se ky ishte takimi i parë që skuadra futsalës kuqe blu luante në fushën e saj. Jo vetëm shifrat e barabarta 6-6 në përfundim të gjithë takimit, por edhe vetë suria kësaj përballje shoqëruar me një luftë shumë të fortë sportive nga të dy ekipet, krijuan mjaft emocione të këtë pranishmit. Noshta disa gabimet tona për sa i përket fazës mbrojtëse, sidomos kur ato luajtën me 5 lojtarë, domethënë, e bënë të mundën që ato të na barazonin, sepse ju e pat vet, një lojë domethënë që ishim një lojë të rregullt, po thonë, po dal ata me portier, ne i dominuam ata në çdo aspekt lojës. Po pavarësisht kjo vjen si e rrjelloi pas stërvitjes e ekipit, duhet ta cilësojmë këtë. Ekipi nuk ka bërë asnjë ditë stërvitje, pavarësisht se ka bërë 7-9, për arsye se ne nuk kemi ambient ku të stërvitemi. Ti jemi realist që pallati, pavarësisht se është parketi shumë i mirë, nuk i plotësojnë kushtet e një ndeshje normale Calceto, pavarësisht duke ditë se për mua sa është 28 metra katror, rreth 30 metra katror, kurse për mua sa një fushë tregut Calceto është 40 metra katror. Duke i referuar kronikës së lojës, duhet thënë se Vllaznia pati një epërsi të dukshme në pjesën e parë, të cilën me gola të shënuar nga Meta 2 herë dhe nga një mandi e Çela e fitoi me rezultatin 4-2. Spektakli ishte rezervuar për pjesën e dytë të ndeshjes, ku pas edhe dy golave të Vllaznisë me autor Gjoklaj dhe Alibali, avantazhi shkon më tej, por minutat e fundit të takimit janë shumë pozitive për Tiranën, e cila jo vetëm që barazon, por kërcënon edhe përfitorin e krejt ndeshjes.